Bicikleta, përshëndetje. Pak në momentin më parë, si të thotë dhe ju, ka ndodhur një ngjarje në zonën e Kamzës, ku një automjet në rrethana endit e Falçarta, sipas policisë, ka shpërthyer si pasojë vendosjes se një stacije lëndë plasë. Se bëhet fjalë për një automjetin në pronësi të shtetasit Gjon Mena, drejtuesi i mjetit është një person me rekorde kriminale, si pas të burimeve të policisë, a i rezulton i dënuar në Shqipëri për armbajtje pa leje dhe jashtetit dyshohet të vjedhje me dhunë me armë në dy shtete, konkretisht në Francë dhe në Itali. Ngjarja ka ndodhur për gjatë momenti që drejtuesi i automjetit ka tentuar të futet brenda mjetit të tij dhe në momentin që ka shkelur pultin e automjetit, të lënda plasëse është aktivizuar dhe si pasoj ka sjell shpërtimin e lëndës së plasës e cila ishte vendosur pikërisht pranë në këtë mjet. Sipas burimeve deri në këtë moment bëhet fjalë për lëndime të cilës drejtuesi i mjetit i ka marrë në pjesët e këmbëve, ndërkohë gjendja e tij shëndetësore sipas policisë por dhe bluzave të bardha është jashtë rrezikut për jetën. Por megjithatë ai është dërguar për një trajtim spitalor nga ana e bluzave të bardha. Ndërkohë, grupi hetimor ka mbritur në vendin e ngjarjes për të bërë të mundur nisjen e hetimeve dhe përcaktimit të personave përgjegjës, ndërkohë që nga momentin e momente pritet që të mbrenë dhe ekipet anti-eksploziv për të kontroluar mjetin nëse ka lëndë tjetër plasëse që ka mund të rrezikojë dhe jetën e grupit hetimor apo dhe të personave të tjerë që ndodhen në afërsi. Vlen për të theksuar që ngjarja ka ndodhur në rrugën e Laknosit në afërsi të bashkisë së Kamzës, ndërkohë që policia ka bllokuar dhe rrugën për të krijuar perimetrin e sigurisë për të mundur mbrojtjen e qytetarëve, por dhe mjeteve të tjera të cilët mund të kalojnë në këtë rrugë. Pra nuk ka patur persona të tjerë të lënduar, cilët mund të jenë gjendur pra në momentin që ka shpërthyer automjeti? Sigurisht, si Klajda, bëhet fjalë vetëm për lëndimin e drejtuesit të mjetit, i cili rezulton që është pra dhe shtetasi Gjon Mena, i cili është dhe person me rekorde kriminale në Shqipëri, por dhe jashtë zëndit, për mbaqe paleje në Shqipëri dhe për vjedhje me dhunë në Francë dhe Itali. Ndërkohë, lëndimet i ka marrë vetëm në pjesët e këmbëve, fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën dhe nuk ka patur persona të lënduar si pasoj e shpërtimit. Ndërkohë, grupi hetimor pikërisht pra dhe për të bërë të mundur zbardhjen e kësa njëjarë është fokusuar tek pista, tek e shkuara kriminale e drejtuesit të mjetit, të ka mund të bëjë ndoshta dhe zbardhjen e autorëve përgjegjës.